La ilahe illallah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi'llezî nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdillâhu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve lâ nadîre leh ve lâ mithâle leh. وَنَشْهَدُ أَنَّ سَيِّدَنَا وَمُعَلِّمَنَا وَقَائِدَنَا وَأُسْوَتَنَا مُحَمَّدٌ إِبْنُ عَبْدِ اللَّهِ رَسُولُ اللَّهِ قَالَ اللَّهُ تَعَالَى فِي كِتَابِهِ الْكَرِيمِ السَّيِّرُ بِاللَّهِ يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Falëndrim të panumër të meriton Allahu i lartësuar. Zotin Gjellëshanuhu ve Gjellë Gjellëhu e adhurojmë. Të ndrojë vlezër dhe gjematë në bështet që ndihmën vetë prej Allahot, fuqiplot e kërkojmë. Salavatët dhe selamet këtë ditë bukur gjemot, i kemi zgjedhur gjithnjë për pejgamberin tuan Resulullahin sallallahu aleyhi ve sellem, familjes ti, shokët e ti, kushdo që e pason dhe neve me pasast e tonë, inshallah do të pasojmë rrugën e ti, të erin ditën e gjykimit. Vllazër të ndëruar, xhamata dhe musafir, është një gjë e vërtetë që realiteti na mëson jetën tonë përditshme se shoqënitë e zhvilluame, popujt e zhvilluam dhe të përparuam sot ju ngrit për shkak se dy gjërave i kanë kushtuar shumë rëndësi. Ajo është dituria, arsimimi, nivel kombëtar edhe shëndetësia. Programet të cilët i kanë ofru për shëndetësi. Unë po ndonë sot të kjo e para, për të sërcjel një mesaj të gjemati, dhe për të ofru një pikpamje, një koncept shkurtimisht qartë, se si islami e shikon raportin që duhet të ketë besimtari me diturien, me shkencën, me ilmin. Të ndro vlazë dhe besimtarë, në asë një mënyrë, si pas mësimeve tona islame, nuk mund të barazohen dhe të jenë të njëjtë ata cilët janë të ditur me ata cilët janë të paditur. Ekziston një dallim shumë i madh. Nuk i takon askund të mendoj se islami hap rrugë për paditurinë. Nuk gjen arsyetim brenda mësimeve të fesë, dini tonë bukur islam, ku nuk ka shtytje dhe nëzitje për mëmri të ilmit, të shkenca edhe të dituria. Prandaj Allahu i larsua në Kur'anin famlar, thot, Allahu i ngrit larë, i larson, ju jep vend të posashëm, ata të cilët besuan për jush, a më thonë gjithmon për klaspin për qëshjen e besimit. Allahu i larson në shkallë të lartë, atyreve të cilëve është të judhën dituri, ata cilët kanë marë dituri. Dhe më tonë, krahas shkallës së besimit, me cilën na veqohemi si besimtar gjemat, me iman, me akide, që dalohemi, një kohësisht së bashku me besimin, veqohemi, dalohemi edhe lartësohemi edhe për mes dituris. Atyre të cilët jënë kujdes me marë dituri, e kam planuar diturin, dhe atyre të cilët i është dhënë dituria. Prandaj, Allahu Gjeleshanu wa Gjele Gjelaluhu në fund të ajetit të të është mirë i informuar me ata të cilët ju punoni dhe me ata të cilët ju veproni. Në basë këti ajeti, dhe disa thënjeve që do të përmendi pak ma vorë, do të shohmi se islami si fe në të gjitha aspektet është kundra pa diturisë, nëse ka dikush që e konsideron të dëmshme dhe që e konsideron armik pa diturinë, që dhe i rrekarshi pa diturisë, mësimet burimore islame, duke filluar nga tekstet kuranore, duke filluar nga hadithet bazë të profetit tonë Muhammedit a.s. të atyre njerëtve të cilët qëndruan dhe u shkolluan në pejgamberin a.s.
përvojën e mirë që ja morën nga edukata, shkollimi pejgamberit alayhis salam, në frontin e parë e kanë vendosur studimin, dijen edhe diturinë. Po i them sot të nhytve këtu sende, jo që janë të panjohur dhe të paditura për juve, po gjithnjë po i paraqes si pikpamje për të kuptuar se mësimet burimore të pastërta, kuranore, profetike, përvoja e njerëzve të devotshëm, salihinve dhe dietarëve, si varga dhe zinxhiri kulturës, traditës dhe qytetërimit islam, kanë qenë në vijën e partë frontit për me marrë dije, edhe jenë shëmbëtyre mirë për me nëzën dijen. Sepse në fund të fundit, të ndrojë vlazër dhe gjemat, islami është shumë interesuar me në mësu neve, jo vetëm me pasin qëllim vetë tonë, vetëm dije, por është interesuar ata që ja kanë porosit për para, qëfar na po bojnë me dijen tonë dhe cili është produkti edhe bereqeti i dijes. Islami nuk e kanë qëllim dhe vetën e vetë, vetëm ibadetin, por e ka qëllim se çfarë bereqeti prodhon ibadeti dhe adhurimi. Mos harrojmë të sende. Nuk është niveli i arritjes të madhe me arrit me endu kryu të sejtë, sa i është detyrim. Niveli më i madh i arritjes është se cili është ndikimi në jetën tënde i asaj sejtë të cilët te e këndu badhin kryu. Prandaj, jo në vetë vete pasurija, jo në vetë vete familja, tu janë gjërat të cilët që janë ligje të Zotit, familja ka me pas gjithmonë, pavarësisht se sot fatkesish po duhet ta përmendi, pizorit, jo piqefit, është do u këpunu me projekt shumë të madhë për shkatrimin e institucionit të familjes. Feja ka vendos familje mbi të gjitha, po feja se intereson që po bojmë me familjet e tona, se ne familje kemi të gjithë. Feja është shumë e interesu me njerëzit më konë pasani, por asa intereson se çfarë po bëjmë me pasurinë tonë. Nuk është qëllim vetë vete pasuria. Në mësimet edhe konceptet e fesë, është se cilja është produkti edhe e mira pasurisë. Se a mundet me pas keqë prej pasurisë? Mundet me pas keqë. A mundet me pas keqë devijime prej familjes? Mundet me pas keqë prej familjes. Subhanallah, edhe më konë besimtar të Zotin, mund të shmë konë i keqë me besimin të në Zotin. Pra ndaj nuk jem vetë vetëja këtu, qëllimi. Qëllimi o se qëfar mesaje bereqete dhe të mire për për cjedhën të. Ja që ta talia radiallahu anu. Qa është dituria? Tha dituria është ma mirë se sa pasunia. Edhe të dijet janë të mira. Pse? Për shkak se thot, dituria thot të ruan ti. E rujmë vetën me antë të diturisë. Ndërsa pasurin duhet me rujtë ne. Dituria në rujnë neve. Pasuria nuk në rujnë neve. Ne duhet me rujtë pasurin. Qëto është një dalim shumë fundamental. I Aliut radiallahu anhu, i nëzënsit dhe talebe së shkollës së Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem. Ata që e sinojnë pasurin dhe vetën pasurin, ata vdesin një ditë bashkë me të. Kurse dietarë, ata që nëzojnë diturien, ata do të mbeten gjithmonë edhe mas vdekjes për shkak të diturisë të tëre. Dhe e thot Aliu radiallahu anhu thot, trupat e dietarëve thot, nuk janë të zhdukur kur, sepse dyja e tyre i vendos që ata të jetojnë edhe pas vdekjes së tyre. Dësa Imam Shafiu, rahimahullah, Allah e më shirov, thot kështu. Thot, gjithë njerëzit janë të vdekur, përveç atyre që kanë dituri. Pra ndaj po them, dituria tek muslimani është gjemat në planin e parë, dhe këtë du të kërkojmë të gjithë, dhe se mos i shkoje mendja dikun, se në një pjesë, jo dikun, po vetëm në një kënd të mësimeve të islame, mundën me gjithë porositë të cilët janë kundër dijes edhe kundër diturisë. Prandaj, në emër të fejes edhe islamit, nuk mundësh me folë kundër arritjes së diturisë edhe shkencës shoqëri. Mundësh me keqëpërdorë fejen dhe tekstet fetare
për me i shpjegu që janë kontraditurisë edhe ime. A në origjinë dhe në bazë atë së në gjenë kur? Imam Shafiu thot, të gjithë njerëzit janë të vdekur përveç atyre që kanë dituri. Dhe të gjithë ata të cilët kanë dituri janë në gjumë, vetëm se atyre që bojnë vepra të mira. Pra ndaj nuk është esenca veç dituria, është edhe e mira e cila bëron prej diturisë. Të gjithë ata të cilët bojnë vepra të mira janë të mashruar, përveç atyre të cilët janë të sinqertë. Pra ndaj, dituria e sjellë veprën e mirë dhe ka hajr, kur prapa diturisë gjindën frutet e mira. Dhe kur prapa veprave të mira gjendat, është frut, produkt ose sinqeriteti. Dhe kështu Islami domethënë i lidh këto koncepte edhe kërkon prej neve që të jemi shumë të kujdesshëm. Në një thënie të Platonit e takojmë edhe këtë se dituria, filozofit antik grek, është mendimi i vërtetë. Na mund të pas mendime, mund të bëjmë analiza. Na hiqem edhe paraqitje ekspert, sikur shpeshohet më sot të gjitha fushave, por në mungesë të diturisë na nuk kemi as mendim, ose kemi mendim të gabuar. Prandaj e thot mendimi, prandaj e thot se dituria është mendimi i vërtetë. Dhe këtë në fund sot po e përmendi edhe një thënie për ta forcuat konceptin se dituria në emër të Zotit dhe për Zotin, që ashtu që ka zbrit në Kur'anin famlar, ikra bismi rabbi kalladhi khalaq. Lexo, studio, mëso me emrin e Zotit tënd i cili të ka krijuar. Prandaj të dërgoj vëllezër dhe xhamat mësimet, mesazhet, të cilët i përcjell feja islame për diturinë jam shumë kompleta. Nëse ka dikush që e shkatron edhe është kancer i padijes edhe ignorancës, ajo është dituria dhe ilmi. Ose Islami nuk i ka zbu hizmet kur ignorancës, edhe pa dituris. Por gjithmonë e ka promovu shkencën, diturien, e cila në fund të fundit burimin e ka të njohja e Allahut të lartësuar edhe të çështjeve të cilët kanë të bëjnë me këtë botë dhe jetën të cilën neve po jetojmë dhe ku po jetojmë në këtë botë. Lusim Allah në Gjeleshanu, Mua Gjallat Gjelaluhu, që mesajë i kësaj hytëve të jetë në nëzitja për këta gjemë tri këtu që janë, që të kuptojnë se në kompletimin e personalitetit muslimani, si muslimani mirë, pa që jeni ditur dhe pa e kuptu thelbin për të nëzën diturin në emër të fesë, atër kanë një mangësi të kuptuarit të tyre për fejën edhe për dijen. Dhe më thonë, feja e plotësohet me diturin që kanë na për Zotin, për pejgamberin a.s. dhe jo vetëm për të, por edhe për çështjet pastaj të cilët kanë të bëjnë me jetën e kësaj bote dhe mënyrën se si zhvillohet jeta në këtë botë. Allah i shohë më mëson që të arrijë gjë të tillë. Ela inna hasan al-kalam wa ablaghan nidam kalamullahi al-malik al-aziz al-alam كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم